Që, he, qëre tash. Po. Xhemali Rados, Alba Harfiza. 477, 1 orë 94 ai kur ka shtëpinë. Okej. Që kum pas bashkë me to. Okej. E që kjo është në cilën vit është kjo? Qëre? Kjo ke në vitin 2016. Okej. 2016 do të thonë 4.77 u kon e jotja, Radosta Xhemajl, është Babi, babai jot. po. Edhe Albehar Fejza e ka pas 94. Po. Okej. Edhe kjo është e njëjta. Okej. Kjo dokumenta janë qysh e ka ble ai personi pronën se sot është pronë private. Okej. Personi. Tash, qëto dokumenta, kur im shumë i lypë katostrës, mi kanë dhonë. Okej. Katosi Gjakovës. Po. Po. Se s'mi kanë dhonë. Rruga që kem, 467 që ke e jotja. që ke Po. për punë të që ku Po. kun shtëpia. Okej. Qëto është nda me qenë, Po. është hymje. Po. Do me thonë e kom pas cel hymje në në qëre këto, Po, qëre këto. A që kjo me vit zëz, është se s'ka hymje. A di Okej. që the ke Po, ka pas po. hymjen ka rruga. Okej. Unë e kam hymjen ka rruga A e kish kryesore. pas ato një foto të shkallë që kenë ato, po kenë shkallë për më ngjitë me dalë për Po, si po, person. rrugën, Po, kryesore rrugën kom su, a kryesore. është që ke? Po, që kjo që Me kjo që ndonë. kenë e ndërtu me ato me asi tash që Me ka ndonë. mbaruar, me A, ndonë. Tash që ma ka uzurpu personi. Po. A është? Okej. Që kjo E që kjo që kjo pjesa që të që kështu, u kon shyshnore krejt, a? Po. U kon e hapur. Po, Okej. po, rruga. Qërë tash? Okej. E shtëpia tine është që kjo, a? Që kjo shtëpia e Shtëpia Baharit. tine, a? E i ka pas si pjesë që të, a? Që të po. Përpara. Po. Zed e ka kjo. Z. Vije ka. Kjo e Okej. ka hymjen për përmasit. Ah, Ka rruga. Po okej. kjo edhe rrugën çtu e ka uzurpu. E kam shel, nuk më ka qasje rruga. Okej. Është një E rrugë. tash ky S'ta është ka zëmi gjeoportal. Tash ky është ky e ka bler edhe qyta. Komplet. O, deri këtu. Po. E tash lokalisht kjo ka është e Po. tina. E ti je jeton që të i kufizum. Po. Të e ki zidin, të e ki asfaltin. Po këtu ka një metër poshtë. Po, Këtu është një metër po, e poshtë, pam po. atë. Okej. Po tash kur i kom zero Sa ku e historiat. ke marrë këta? Që- Kjo e, pesë që kjo Kopja dokument plane. është me 15 89. sa po? 89, po. Okej. Aha, mirë. Po. Sa prona e ka pasur ky person? Dy prona. Po. Një orë 28 shtëpinë, Po. edhe 5 orë 43 Ja. që e kom pas policione. Po. Po ky çka kanë bërë këta nuk e di. Unë tash e kam në emrin tim 4 orë 47. Ky Okej. 2 orë e diçka. Okej. Prona tjetër. Po. Ky çka ka pas në emrin vet, Quliqi, familjar të vet. Po. Qit pronë, qit pronë, qit pronë, edhe qit pronë ku është dera hymjes Albahar Fezës që e ka pas shtëpinë. Po. Do të thonë 1 2 3 4 parcela. Po. Tash janë 1 2 3 4 5 parcela. 4 6 7 9 10 punë Po. shoqnore, është çka i ki. Po. Fakt, o parcel private, Jo, s'është. sot të parcel private. E kufizuar një orë 62. Në jetën e vet, këta që e kanë pas, që ta qoliqat, kanë pas një pronë 2 3 4. Po. A jena të kjo? Krejt, së bashku Do me thonë që e kanë pas- 9.89. 9.89. Nga A të din sa vetare. prona i ka tash? Hmm. Që ju ndoj që i ka pas Suliqi, që i ka ble Albahari. 1, 2, 3, 4, edhe që kjo 5, qëre. Mm. Me numra i ki. Mm. Dhe me thonë, ta i kanë pas 9, 89, që të veç pak, 9.89 89. plus 1.62, 11.51. Dhe me thonë, e kanë ble pronën shoqnore, e kanë qitë në emër të vet. Me, nuk e ka ble ky. Suliqi, Se kë- ky e ka bo, që ky Që ta person që ta e që kjo. ta më mend, ja pse ajo tha këtë sen, unë jam qysh ka i erdha jam ko bashkëpunar me komunën. Qysh Po, a o zak a S'pe di tash, a e ka... E... se s'ka asnjë bazë ligjore kërkon hiç në botë nuk ka. Ti me ka bashkëpunar me Unë jam komunën. të lypë që ato, E? po mase komuna a ka bo, vet. Jo, tani ai tha, ma ka lëshu ta kryetari. Tani kur e veta për kryetarin tha, jo, po flas, jo për gjinjën, po po flas kështu. Unë e kam fakte, Që ta më mend që hini ai ato, që të farë. që çfarë Video. teme, a veden, Na? që, se ti shkon ai posh kur si short aty. Që shemon i posh që shkoj aty pa frikë, pa tut, pa kurrgjë. Se kam dokumenta që janë Se- fals. Erdha, erdha, au mendon që tut këtë që kime Po pak A? është me shantazhu, po, atë. po, a? Edhe pak me thonë kështë që se Që unë- s'kam frikën Po, atë, edhe- edhe nuk po kam dal. bo dokumenta fals. A dokumentat janë fals. Çto është i Okej, kallzim. po. A mos më ka që thonë te dokumenti, Ekzaminimi. se që ato është krejt esenca. Ata në ekzaminimi në shkrimi. Po. Edhe ku keni shkrimin që ti na far Çuliqit? Çuliqit, që të muj me ta gjetë dokumentat me dhe dokumentat e atij. Okej. O, që kjo, Vlado Çuliqi, Çuliq, po. ku ka dhonë Në edhe shkrim. gishta kanë dhonë, edhe në shkrimet e tyne i kam, Allah, qëre, Çuliq Ademir, a është në shkrimi Po. tina? Po po. Mos t'i kisha unë i qitu. A veden, në Po. shkrimet origjinale, A nuk kisha kishit- shku me këshyr, unë, a i ka falsa origjinal Po, të. A okej. veden? Qyre, vlla, me në E shkimi në shkimi tonë. tina ku është? Që në shkimi qëliqit, Jo, jo, që, e që e ka jo. që e qëtar të kalzaj, që, qyre. Okej. Sa kom dokumenta unë, dhe më thonë, apo shë? Vërtet, po, se. Që, qa po shkruan, që të? Për të ekspert, ekspertimit. Për? Republika e Kosovës, Këshilli Gjyqësor i Kosovës, eksperti teknik raporti në shkrimit në një dokument. Eksperti kriminalistik Sedat Krasniqi. Gjyqësor i okej. Kështu. Një sekund. Okej. Me kërkesë për autorizuar e donacione nga Gjakova, kush është kjo Avokate. Okej, e jotja, a? Po. Okej. E ka kryer ekspertizën grafologjike, teknikografike të nënshkrimit përcaktuar është nënshkrimi i dokumentit bukuvar ë i kësaj na që e ka bler kë apo? Po. Gjama që dokumentin e ki çto? Që, Çto? që, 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 që. Okej. Edhe konkretisht Që pjesa e kush? nënshkrimit Historiati, Historiati i nënshkruar nga Çolesh Radoni. A janë të nënshkrimet të materialet që është ekzaminuar? Që këtë dokumenti që është ekzaminuar. Më është me gjithë dokumentet që i Po, ka ti gjej ekzaminuar. krejt tona, po. Okej. E ku është vendimi? Që kë që ta e kanë e kanë A është ekzaminuar? prej që e kom marrë prej komunës me kërkesa, për vot kërkesa, Po, ama që këtë dokumenti u po që shto i ki, foto i ki, tona. Apo, a, Po, okej. po i kam edhe këto, une. Që? Veç që vynë ku me gjithë. Mbështetjen e energjia, që që përdor analitike, deduktive. E përdor një smadhus optik. Në formën e determinimit, po. Në formë teknike, të nënshkrimit të objektit evidentojnë element shkrimor ose datare të tjerë që sjellin paqartësinë në ndërtimin e disa shkrimeve dhe vështirësinë të lexuarit. Qyre, qa të gjeta? Po. Qa po shkruan? Punë shoqërore. Një orë i 62. Po, A është? Po, edhe ajo theke. Po ai theke, unë kam bashkëpunuar me komunën çat pronë. Edhe Po, këtë se- më ka a- qitë. Kryetari më ka qitë këtë emrin A tim. rajt onë diçka? Jo, nuk e rajtë tash jo, veç po them ku është ai dokumenti? A, që në nënshkrimi. Që në shkrimit i ki. Domethënë, Fakt. Që ky nënshkrim dokumenti nënshkrimi 98 s'është e ka marrë pi dokumentit tan apo? Po. 98 që kjo. Po. E që ky 2024 s'është e këtina. Po, kështu cili është fals. Të kallzon aty me detaje. Edhe unë ta gjej tash kontratën. Që në jo, që është duket. Nëse një si një ekspert apo këtu eksperti ka thonë. Eksperti ka thonë se s'na s'kena thonë. Dokumentin e zënë, okej. Ndryshimet ndërmjet nënshkrimit në emër të Çoriç Radomir, për në dokumentin objekt ekspertimi dhe krahasimi modelit të krahasimi, ëh. Mungesës së originalitetit, autenticitetit në nënshkrimit objekt ekspertimit. Okej, japim përgjigje të këtij konkluzioni. Konkluzoj nënshkrimi vetëm firmë në emër të Çoriç Radomir në dokumentin Bla, bla, nuk është nënshkrimi vetëm firmë origjinal i Çoriç Radomir. Krahasuar me nënshkrimet e shkruara prej tij në dokumente modele krahasuese të vëna në dispozicion. Edhe një herë. Në kryesorin e kanë gjithë të lidhja, do të këto shqytetat nene. Në shqytet, ha, okej. Krye tjetërin, atë tetës, 24-ës. Që dokumentin, dhe më thënë? Kjo është dokumenti në atë tetës që e ka blej një gjajtina se kë. Ja, që e ky është dokumenti krahasues e vitit 2003, 2024, 2004 të skrivur, pra. E që këtë 2004 që kjo është ajo që ky. E jami është kjo. Domethënë, Në shkrimi i Çoliqit. Po, në shkrimin e Çoliqit. Po. Okej. Po. Edhe këtë është në shkrimi e I i Çoliqit. Çoliqit për dokumentet Origjinali, tua. po. Origjinali. Po, origjinal janë këta. Po. Me vul. E edhe ky është i gjë. Po. Okej. Hajde ma ne i ki Po. ato dokumentin që e kanë gjetë ata në shkrimin fakt. E kam edhe unë këto Okej. dokumentin që e kam gjetë, kontratën. Që që kjo? Që kjo është dokumenti e 98 i shumë 98 apo? 98-ën gjatë Po. luftës u Po. buke. Okej. Po gjatë luftës ka mujtë me bo. Ha. Ka mujtë me bo. A? 98-ën. Me 21 10 98 që e ne kon të bo më në ato? Ai të kem ku të luftu. A kon të luftua? Po, Jo më ti- kon të bo kontratë. Që, fakt. Audiencës teme, Po, besoj që nëse ja komplikojnë më shumë detaje, Jo, veç deshta më bo Po. taman peti, po me pa se nuk i kom vjedh këto Jo, lekë. që unë në fakt për këtë raportin ekspertët në menova që e këte kjo, po privat. Po kjo nuk Qysh ka privat, privat, kjo ka jo, jo. Republika e Kosovës, është gjyqësori i Kosovës. Që? Çka po thot? Ë, Aprovohet. Republika e Kosovës me 13 3 2025 vendim aprovohet kërkesa e ekzoneradosës që ofron qasjen dokumentacionin e lidhur për parcelën bla bla, vendimi hyn në fuqi në arsyetimin. Okej, flet deponim, kontratë me shitje derën, akt vendimin të drejtorisë, certifikat mbi drejtat e pronësisë, proces verbali për terrenet, krejt i ka marrë. Me ja Vetëm shit qysh ranin. është ideja Sure. përfundimtare. Ti Ranin, po don thjesht atë pronën Po, shoqërore sure. që e ka nda komuna Atina. Po. Se nuk po dita e ka shit, e ka nda, e tha ma Gam, kanë jap. Nuk po flasim për pronë, po flasim për trotuar. Po, po dhe Se më kon pronë nuk kam qa thëmëne. shoqërore. Po është Çfarë trotuar. pjesa, po. Po. Po dhe- Ta kallzoj me fakta, po do më ta kallzoj që më ka dënu para shtëpisë ta, se po thotë është trotuari jam. Qysh bëhet trotuari i kumsor gjon private? Ah, nuk Qysh? po. Edhe me maru ai midis qendrës, Okej. me maru gjona tesk. Okej. Edhe thash, ë, ideja, qëllimi jot është që ë që ato, që e pjesa përpara Qëllimi pronës jam, tane me të liru. po qëllimi jam është prej 2012-ës deri në 2023-ën, qysh e kom pas pronën më kthy apet. Okej. Ose të paq me shit unë e blej, se mund ta kanë. Se është pronë përpara shtëpisë ta Po, mulla. Po. Apo më kupton, nuk kam ka dal. A të ka ardhur në kështë më thëtë komunës për shembull, e gëzon që që kjo pjesë është pronë shoqërore, Ja. na do të me shit, do të me ik qafe, Jo. a jeti e interesuar Jo. me që jo. Jo, absolut. A ka pas ndonjë dëgjimi publik ose në Hiç, kur gjë i bëj. thirrje publike? Po kur im shku Që unë, ti, jo, se di pse nesër më se kur të shkojnë në komunë, Qëre. ata mundin me atë në dokument me thonë qëre, Ata- ka ekzistu thirrja publike, ai su kon kësajde, sa s'ka tosh me ardh, ka Jo. u kon këshia e tina ato. ja, në hiç nuk ka shansa. Po është të mbo do mu. Atë Është mi ka hup 24.000 euro për 2 Se vite. a ble Go, ai go. ti çuri që ta se ka ble tash ti. Këta kanë bo kontrat 98-ën e paveti, me falsifikim. Qysh u bo ajo kontrat? U morr një pëlqim, Qoliqi e ka pas pëlqimin, kur e ka pas shtëpinë përpara, Për me intervenu diçka, për me po intervenu, jo për me bë punë e vetën. ki, po, mundesh me shku, mi Do marr të thënë, ai të pëlqimi që e ka marrë për me intervenu në Me ato qatë shoqërore, pëlqim, po, me e qatë- ka përdor për me shita, Po, me qatë pëlqim, a beson që e ka shita i për me e, Jo. e barit? Jo. ki fakti se ka shit.